Megjithëse nuk është fest zyrtare, pasi për shpalljes shenjt nga kisha katolike 5 shtatori është till, kjo nuk i ka pinguar nxënësit të shkollës 9-vjeçare Pashkovasa të përkujtojnë ditën e lumturimit të Nën Terezës, 19 tetori 2003. Ishte një datë e shënuar kur Papa Gjon Pali II nisi procesin e me voni hapi rrugë shenjtërimit të bijës së kombit shqiptar. Nxënësit ndanë në rrugë dhe institucione mesazhe me thënie të shenjtorës. Aktiviteti i sotëm është në kuadër të lumturimit të Nën Terezës dhe si qeveria e nxënësve të shkollës Pashkovasa kemi organizuar një aktivitet. Ndryshe nga të tjerët, jemi ndalur në disa pika të qytetit duke shpërndarë disa thënie të Nën Terezës, si kjo puna e kartvizitës që simbolizon paqen e Nën Terezës. Për këtë ne kemi munduar të përcjellim disa mesazhe sensibilizuese të paqes të ngrohta pra njerëzve. Ne jemi e armja, pra ne nëse në këtë ditë mundohemi të përcjellim disa mesazhe, atëherë do jetë edhe në vazhdim. E djesht mja iku, e nesër mja s'ka ardhur akoma, ndaj kemi vetëm të sotmen, le të fillojmë. Kjo ishte edhe motoja e banderoleve që nxënësit ekspozuan përgjat pedonales, Anjes Gonxhe e Bojaxhi ose Nën Tereza lindi në Shkup, me 26 gusht të vitit 1910 dhe vdiqt në moshën 87 vjeçare, me 5 shtator të vitit 1997 në Kalkuta të Indis. Ajo ishte humaniste njohur shqiptare dhe fituese çmimit Nobel për paqen.